Në përket kësaj marveshjeje, jemi duke krijuar mundësin që dhe shërbimet shëndetësore, aq të domosdoshme, aq të nevojshme për gjithë komunitetet, të mund të japin mundësi bashkisë vetë së pari të luajë rol në vendimarrje. Sot japim mundësin që posërish nëpërmjet këtyre partneriteteve, qeverisje qendrore, pushtet vendor, organizatat shoqërisë civile, por edhe partnerë të tjerë, të bëjmë të mundur jo vetëm ofrimin e shërbimeve sociale, jo vetëm decentralizimin e një prej funksioneve kryesore, por të bëjmë të mundur dhe decentralizimin e ofrimit të shërbimeve shëndetësore. E gjithë kjo sipërmarrje dhe kjo marrëveshje që ne jemi duke nënshkruar sot, patjetër që vendos një normë të re në mënyrën se si ofrohen shërbimet. Çdo mekanizëm i shtuar në funksion të operimit të vetë bashkive në territor do të jetë patjetër në shërbim të përmirësimit të cilësisë jetës dhe të shërbimeve për komunitetet.